që pena të ullur, tavolina të boshatisura, tregtar që bisedojnë me njëri tjetrin. Kjo është tabloja që të ofron tregu industrial në lagjen numër 12 të qytetit. Mungesa e konsumatorëve është e dukshme. Tregtarët e vegjël shprehen se janë në prag të falimentimit. Gjendjen kritike në të cilën ndodhen e pohon shumica e tyre. Sipas tregtarëve, fuqia blerëse ka rënë ndjeshëm. Situata e krijuar shpjegohet me disa faktorë, por në krye të listës qëndron tërmeti i 26 nëntorit të vitit 2019. Megjithatë, ata janë të detyruar të paguajnë detyrimet e përcaktuara rregullisht. Edhe vjet dobët ka qenë në përgjithësi, po tani nga tërmeti është akoma një çik më dobët, kanë ikë njerëzit, kanë jo të blejnë gjëra më ç'a duhet të. Është vështirë. Çik tërmeti, edhe më para ka qenë, kështu që vim këtu. Një që nëzirëm lekë venit, pak të. Arinit e siguroni të pak të një rogë mujore? Ja, ta një të mojtë të dimrit jo, së bëhet fjallë. Shumë keqë, s'ka punë fare, s'ka lëvizi në ratë, pa s'ka njësë. Që të vijë që ka rëmë fuqia plërë? Shumë, shumë fare. Së pagojmë do të qiranë. Po për mëndimin të uaj pëse? Po pëse, edhe na punë e tërmetit janë trembur edhe njerëzit janë bërë pesimist, ndëme nuk ka shpresë. Këj vend qatë bëjnë një, rrimë këtu vetëm detyrohemi se kemi ku të vëjmë. Shumë keqë, më keqë me, së kemi të bërë. Nuk ka fuqi blerë? Ore fare, zero, ja së putë dhe njëri fare. Gjendja këtu ja shikoj vetë, dy qanë e sa po vinë po mbyllën. Po eliminoj tregu, pse se s'ka punë. Dhe nuk po nëzirëm do të asë lekët e qirasë. Rrim gjithë ditë këtu në të thot, qira do paguhet, bashkja do paguhet, për vete se qa do ngellet, asë gjithë tjetë. Pra ka rënë fuqia blerëse? Ka rënë dhe ka rënë shumë. Se si është kjo punë nuk po e marim vishë. Po presim që të betë më mirë, pas po betë më mirë. Tregtarët që operojnë në këtë ambient, nënvizojnë se janë në kushtet e mbijetesës dhe nëse nuk do ndërhyjë qeveria për uljen e taksave, apo për stabilizimin e situatës, ata janë të destinuar të falimentojnë. I gjithë biznesi në Durrës po përballet me pasojat e tërmetit të 26 nëntorit të vitit që lan pas, duke rënduar më tej gjendjen ekonomike të familjeve që i sigurojnë të ardhurat financiare nëpërmjet vetpunësimit.